ndjeshme e temperaturave ka shtuar edhe numrin e fëmijëve të prekur nga virozat. Në urgjencën spitalore të pediatrisë paraqiten çdo ditë rreth 200 të mitur. Pjesa më e madhe e tyre janë bebe nën një vit. Nisur nga temperaturat e ulta të këtyre muajve, kemi një shtim të numrit paraqitjeve të rasteve të smurve në urgjencë, në ambulancën e pranimit, presupozojmë me paraqitjen e diagnozës sëmundje virale, të cilët sipas rastit ose vizitohen kthehen në shtëpi ose shtrohen nëse kanë probleme. Ka raste kur janë paraqitur dhe 100 dhe 150, ndonjëherë dhe 200 raste në ditë të vizituar. Një pjesë e vogël e këtyre fëmijëve mbahen në spital dhe për të tjerët rekomandohet mjekimi në kushtet e shtëpisë. Mjekët këshillojnë shmangjen e qëndrimit të fëmijëve në ambientet kolektive dhe veçanërisht në nave të reja.